këndojnë zbashkun mëngjes pesë kumbonare. Këndojnë najri mbi Shkodër ende fjetë. Mbi maranaj qet vetë lëngureshtare agimi, e hedh liqe synin e qetë. Përhap lajmin e zimit rezja e parë, e të parat për shëndetje dridhen heshtit letë. E shpet në të lavdi djeli që e vesh fare, Shkodra kumbon me zane zhurm e jetë. E a i djel pren vere i ri, shprazen shtëpia, udha e lulishta. Tu e njall në gjyra e shkëndia, tu e mshtjel gjithshka si një tis ari i hol. Skaj në skaj si lungë zimi tu e rëshit. Përshëndetje të gjithëve nga unë Ariela Dema. Sot gjendemi në Shkodër, në Shkodrën tonë të dashur, një prej qyteteve më të vjetra të Shqipërisë me histori mijëvjeçare banimi qoftë në qytet dhe në krahin. Jo më kot kemi zgjedhur ta nisim këtu këtë rrugtim. Ka shtëpinë së Ernest Koliqit, një prej shkrimtarëve më të famshëm jo vetëm të Shkodrës, por të gjithë Shqipërisë. Dua t'ju ftoj të gjithëve në një rrugtim artistik letrar, ka Shkodra e Koliqit, ka Shkodra e viteve 30-35, ka Shkodra e letrave. Ju ftoj të më ndiqni. Koliqit ka thënë, ti u mbështet shumë në shkamit tonë, të hapim dyrët e dritaret për me hi flladi i prandimit. I prandimit, pa. Ky ka kënë lejt motivi i të në veprëve të Koliqit. Pa. Me pranu kulturën e jashtme. E ja. E gjithkund, e gjithka, kërkoja pasqyra kam dhe u pasqyrua. Shprehet ndër të tjera Koliqi në autobiografin poetike të ti, Pasqyrat e Narcizit. Sot, ne do të vihemi në rolin e ti. Do pasqyrohemi në liqenin e Shkodrës, do zhvendosemi nga Shkodra e rënve, nga Shkodra e Koliqit për zbuluar fytyrën tonë të vërtet, për të par atë pasqyrë të vjetër shkodrane ku janë përmbledhur 1000 fytyra që përbëjnë fytyrën tonë. Shkodra do shpaloset për paranesh për mes zjedhje stilistike të Koliqit, e ndur mjeshtërish në pëlhurën letrare të ti. Shkodra e Koliqit i kalon kufit e një entiteti organik, të një hapsire qytetase ku thjesht enden personazhe, apo të një preardhje autoriale për cilën shkruhet me nostalgji. Shkodra e Koliqit është një fanitje, është një zbulim, është shkodra që duket për te xhamit të dritores, është shkodra e syve të mërguar, shkodra që formësohet në hijen e malit dhe shkodra e përndritjes shpirtërore. Koliqi ndërton parasyve të lexuesit Shkodrën e rënjve që lëvizin, Shkodrën e konakëve, të çardakëve, të pusave, të kopshteve. Në Shkodrën e Koliqit nuk mungojnë kumbullat, shimshirët, jaseminët apo drandofillat. Në të dëgjohen gjithmonë tingujt e qemanes apo të pianofortes. Personazhet e Koliqit drejtohen gjithmonë ka arra e madhe apo takohen tek trelisat. Ai sjell për paranesh Shkodrën e munguar, Shkodrën romantike, Shkodrën e ndjesive. Shuk dila unis dal ka dal ka arra e madhe. Vapën e asaj mbazditje koriku kishte nis me ul pak një fry me hol ere që vinte nga kodrat për te i kirit. Me gjitha te, udhat e muret ndes prej zhegu të fort flakrojshin. Por ai zvuan të nga të nxetit. Pak për para ishte quaj prej gjumit, ishte la e freskue mire mire me ul pusit. Mbas sa kohë po kënaqej me ujin e pusave të Shkodrës, të cilit nuk i gjindet shoqi, e aq në za asht sa kanë lulzue dhe legenda mbi virtytet që gjoja për mbaka. Ishte vesh me kujdes. Shuk dila po shkonte me kthye një vizit te arra e madhe. Çdo vend e çdo send i zjonte shukut në shpirt kujtimet harrueme. Edhe mbushte me përshtypje herë të ankshme e herë të mallëngjyeshme, por gjithmonë sido që ishin të reja e çuditshme. Një ledh kopshti prej kaderdhej kaçuba kaçuba lule mustaku, një të sjellun rrugace plot hije e myster, me të ba me andrue praqe të blera, në fundin që nuk shifej, ku një lumnie pa njohun, kalon kam zbathun. Oborri ishte kreta shtu si në kohanat kalueme.
Vetëm atje në fund pasqyre vis, ku dikur një garde dante prej oborrit të një fqinji, tashti ngrihej një mur. Por sytë e shukut ishin ngul plot dëshirë mbi derzën e kopshtit që shtrihej për anë mbas shtëpisë. A ka send më të mrekullueshëm në botë se me i fal qytetnimin një kombi zhyt në errësinë e padijes? Është kjo pyetja e famshme retorike që hap novelën Gjaku, e duket se përbën frazën leitmotiv të tërë misionit letrar të Koliqit. Do ju ftoj tani më të ndjekim itineraret e personazheve të tij. Do zhvendosemi ka shkodra letrare për përftuar panoramën qytetase të Shkodrës së viteve 30-35, ku do dallojmë ndër të tjera se mbi zotron një atmosferë fetare. Personazhet lëvizin ka kisha e madhe, e cila ndodhet pas meje, ka kisha e fretënve, kisha e murgeshave, e duke se ndër të tjera dallohet një lloj tolerancë fetare, ku përmendet kisha, duke gjithashtu dhe xhamia e fushçelës, xhamia e kuqe. Si që përmënda pak më parë, këtu gjendem në kishën e madhe, e cila ndonë se ka shëndëruar disa erë funksionën e saj, ku gjatë periudës e regjimit komunist u bë palat sporti, sot e kësaj dite përbën ende një ndër objektet më të rëndësishme të kultit për qytetarët e Shkodrës. E tani më pa humbur kohë dua t'ju ftoj që të ndjekim itineraret e personazheve të ndryshme, duke nisur nga Doda, Toni Last e të tjerë personazhe me radhë. Ju ftoj të ndiqni. Para kishës së mfretënve, ndeshi në Don Shtjefnin, famulitarin e vendit të tij. Oh, Don Shtjefën, sa mirë që ju ndesha. Ka po jam bani? Deri na që përshkvi, më jepni lejen t'ju përsjelli një grim. Duel t'u e ngre markun me vete e t'u e i thamë. Ma kalzo për s'largu cili ashtë. Arritën t'u dugajët e reja. Gjindja vlon t'a t'y pari. Ish di tregu. Malsor e malsore, katundare, katundare, veshin notat e tyne karakteristike në popull monoton të qytetit. Tregtizat ishin mbush me blesa. Ndëgjoheshin britma, thirrje, nam, urime, zhurma e zakonshme ditës e tregut. Marku e la dodon në një skaj ullë. E gjeta tek asht. A i asht. U afrua. Syt i ishin kuqë. Buzët ju dridhshin. Pyeti t'u endej dy hapa me dorë në xhep t'u pushka. A jeti një kfeta? 6-5 me revolje të mburë. Të lumë të pushka. Doda nuk u vente vesh. U drejtue ka fusha i qeles t'u eshti pushka në xhep. Togeri i angulli syt. Prit para meje në prefekturë. A i shëtiti pa drejtim, kryqë të rthuar qytetit të fjetun, si i shtym nga lumi mendimeve që i rrithe për mbrenda. Usuel vrik mbrapa, e muar rrugën ka kisha e madhe. Arrini kur po binte kumbona e dytë, të vdevoqmit heracak kishinis me ardhë. A i zuni një kandë, të dera o borit të kishës, e priti. Duel prej shtëpije me qëmane në nësjetull, e qau në përzal të kirit, kah bardhejt, me kërkue heshtin e vetmin, dyshoqet e padamet marakut. Ja kante bardhejt, atë rypin toke mbulue me vneshta e pem gjithë duarsh. Qisi një brezi bler i silej për ras kodrave të bardhanjorit. I kante me u futu në prato blerime lulzime të ngjime me reze. Do kumbon filluan me ra. Prej mbramjet, kur dielli prendon bastaraboshit, në përkopshtet Shkodrës derdhet kanga e përmalshme e kumbonve. Nga një përkujtoj zanin e veçan që ka se i cila sosh. Ajo e fretënve me një kumbim tultet fort si luta e një burri. Ajo e murgeshave me një tingull të argjant e gazmuar si gjasërame hymnash latinishtet e dekadencës. Ajo e kishës së madhe si thirje atnore e ambër por qortuese, pse ashkumbona që sa të shemi me frym, na kujton kohën rëshqitse e dëtyrët e pakryeme, e që shkëputun prej shpirtit tash na përsjell me zatë qetë deri në ermaj. Ishte afër mjezdita.
Lorja u nis ka liceu I shtetit për me prit në të dalun prej mësimeve shokun arsimtar. Një zaj nalt nga minarja xhamis së fushës së çelës thirri ka qelli. Zbriti në katër krahët e qytetit. Tingulloi pitas në për ajri shurdhue prej shirokut ortari kumbonarës franceskajve. Kumbonët nisën me lëshue në përshi uratën e mjezditës. Xhansit filluan muda prej shkollet. U mbush udha me ta. Tuba shpërndaheshin shpejt e shpejt në të gjitha drejtimet. Tu e dal natën nga pietorja, nat heshtjet ftofët që rrethonte, zdinte, a me marr rrugën ka shtëpia, a por tregu I madh, mu hedh në ujë prej urës së Buenos. Ujin nën urë të Buenos e mendonte pajada, tu e ushqye me shpresë se ndojnat pishëm, do t'i zgjohej në zemër aq trimni, sa me bat kryem mendimin mu mbyt. Kishin harrue se ishte vonë. Ata ecshin në breg të drinit me një lodhje të ambël në shpirt e në trup. Kur që, mbas një shilqe ujë të lumit në breg të andeshëm, u kujtuen se kish dal një han e madhe, e verdhë me do danga të kuqe. I suelën shpinën hanës edhe ujë të drinit, u drejtuen në përzal ka rruga e qaf hardhis që qonë në qytet. Nuk qi lëngoj për shumë kohë. Ajo digje në kuresht me diktue rrymën e mendimeve që ja barshin larg menden shoku të saj, por dronte me përsërit pyetjen. Kishin arritur të xhamia e kuqe. Vajza tu e ngreun kryet ka shoku që ishte maj gjatë e tu e afrue buzët të veshi për shpriti me zatë ambël. Tani më imi zhvendosur aty ku nisi gjithçka, në kalanë e Rozafës, monumentin shumë vjeçar simbol të qytetit të Shkodrës. E nisëm këtë itinerar me Shkodrën në mëngjes, e duket se vetë Koliqi na sugjeron ta mbyllim me Shkodrën në mbrëmje. Një ndër poezitë e tij ku dallohen notat e përmallimit e na flitet me një sër imazhesh të gjalla. Ju ftoj të ndiqni duke ju uruar që ta mbani jo vetëm Shkodrën, por gjithmonë dhe Shqipërinë me vete. Sa ambël mbramje shime drita e djelit, që bie kadal kadal andej ka ana e malit, tu e lan brapa ngjyra tana, zambak, ar, vjollza e fleca drandofilit. E na zjarm lulesh, ndez ndër skajet qelit, vizaton rozafati gurd vigana, e në përhy që kalën qel të gjana, del si vetull hyneshe hana e prillit. Prej maranajt zbret nata, për me fik ngjyrat që pat falun drita, e Shkodran hije pak nga pak që hum. Minaret për mbite të bardha najri, sogje që lore duken që eruajnë gjum, kur flenë nën hy që jam blojnë qelë të unjit.